Përshëndetje Angels, dhe mirë se erdhët në një video tjetër në këtë kanal. Unë e frikshme. Sa po bëra gati dhe do shkojmë me Joanën për ato syzet e mia që ju kam thënë Prada që m'janë hapur shumë, do shkojt, shkojt, më shkojmë rregullojnë këtu. Eli mëngjesin e fillon me patatina. Përshëndetshëm. Kela me Janin sa po hengrën çokoladë. Po, kek me çokoladë, aq shëndetshëm e filluam ditën. Unë pas fare nga kjo këtu, nga kjo e mbla curenki. Dhe si që thash, presionën të bet gati që të ikim për syzet. Sot ndoshta shkojmë te ato lojrat. Jani do shkojmë? Po. Ashtë dhe i është tjerë. E mi shakë me lesa. Do na qerasi Jani, ma një do të ta kanë lek. I ka dhe nardi 900 euro që e ngrën bishtaja. E mi shakë me gro. Se ku dhe shkojmë? Vajtëm të ato lojrat me dje. E di sa të bukra që janë lojrat në apër. Për zotin. Hajde pak. Hajde pak se ti vajtë ka që kështë këtë alë parë. Gjerë, në talë ka. E talë ka po me ilushe me nakë. E përshëndetje. Përshëndetje. Sa po është zhuar, zotëria. Ora 2 i drejkës të tani u zjove. Ku dhe shkoj? Të ato lojrat. Tani. Eli ka qifë që të bëj një video. Unë nuk ju qërosi ju. Me pagun 10 euro për ju. Jo 10 euro, 4. Nuk jo qëra si unë minu, thot. 5, mojë si 4. Ma 5! Unë e marë 5 djeqen, një 5 djeqen. Për vetën tante? Po. Okej, mirë, do shofim ty pra si los. E, Li kishte një ide. E, unë do t'ja bëjt shu! Ku do shkoj e ti, Li? Ku kishte që? Në escape room. Po, që e kishim thënë dhe vjetë që të shkojmë, por... Nuk je lojtë të marrë telefon. Dhe t'i marrë në telefon, se nuk lejojnë kamera. Po, nuk je lojtë, t'a marrë në telefon. Na tha njërë që nuk lejohet, thjesht Eli kishte mendimin që të shkojmë edhe të filmoj me telefon kështu si të shëra zi, po gjithsesi do dukesh nga kamera kështu që nuk e bëjmë dot. Nesër, do shofi. Sot apo nesër do të lymë vezë? Nesër, e? Dhe internet? Do lymë dhe vezë. E dhe djerën do i bëjmë shuja. Da. Sa po mbaruam nga syzet, vajtëm taj pyqani me Agathin, se Agathia është klient e regullë, dhe u mundua që të m'ngushton të pak fare. Gjithsesi prapë kam të mdhaja dhe më tha dhe duke qenë se ka kaluar shumë kohë, nuk besoj se do t'i ndërrojmë në Athinë. U mërzita se më pëlqenin shumë si syze. Plus u mërzita se ngela pa... Prapë se prapë nuk i vendos dot, prapë se prapë nuk i mbaj dot. Do mbajnë vetëm për foto, për asgjë tjetër, se për prak të jenë dhe praktike nuk janë fare. Ky është një sinjal që unë mos të blej me gjera të shtrenta. Ky është një sinjal që mos të blej me syzë originali. Po të blesh atje ku duhet të blesh. Atje ku duhet, e? Po. Blej në sinjali që do thonë... Edhe më tha që nuk është defekt i syzeve, por është vetë... Pra, da i kanë tjerë këto shumë të mdhaja dhe janë për fëtyra shumë të mdhaja. Nuk është se kam në një fëtyrë të vogër, të thuash, por janë për fëtyra akoma më të mdhaja. Pra nuk është se janë defektoze, por ashtu i kanë djerë Prada që në fillim. Se i kanë dhe këta në dyqan, më tha, dhe këshu janë. Shikoni që kemi këtu. Sa herë që vi, Agathia më pyet se që dua dhe po më bënë sup peshku, që onë vdes për sup peshku. Me zipres tani se ka marrë një herë që më vjen të hame gjithë të njere. Agathia beri sup peshku. Se bëri Agathia e bëri Nardi? Jo, supën e bëri Agathia. Nga e bëri Nardi? Ti ke bërë atë e peshku në skarë. Dhe atë shojmë se që ke bërë ti. Do ju të regoj dhe që ka bërë Nardi. Sa e mirë duket Agathi. Agathi është? Ha? Të më shimë duartë. Si përra dhe në kanë apë ti më vërë? Agathi... Ka shukano pari me të përrapi i shabro. Super, për zotin. Këtu gatuajnë familjarisht, bure e grua, shi, shi. Janë shef guzhinë të... Se për te e të lenjë? Në dipolat të lenjë. Ju besojt që Agilo ka ngrem patate? Të më thënë, a që mirë ka dalë supa, sa Agilo ka ngrem supën me patate? Dy bile, dy pjata, nuk e di që ka bërë Agathia. Që Agilo të hajë... Nuk ishin shije patate. Që Agilo të hajë supën në peshkë patate. Që kishte plot patate, e? Gota në një! O, sa bukur është... A, qa qëtësie, tani të jep deti, nuk frynë dhe erë.
Po përëndon dhe djeli, sa bukur është, e? Nuk frynë shumë, nuk frynë shumë. Kiftot? Po bën hecje dhe ti si kiftot. Jo, s'kam ftot. Shumë bukur. Inshallah na mban kjo kohë dhe nuk na prishet. Ç'a? Më mirë kem këtej ne. Po, këtej nga erdhëm, e? Atëherë, ne ishim të kjo dyqani këtu mbrapa, u futëm, edhe nuk po hapnim dot kamerën se kishte aq shumë punë sa gjithë stafi ishte në kamerë dhe shikonte te ne. Do më thënë s'kishtë të fare njërës. Kërkuam produktet të dizel, se donim të shikonim për një çantë ose rip edhe për bluz, por nuk ishin gjera, kishin vetëm gjera stok, ishin gjera shumë vjetër. Koleksion të reja s'kishtë fare, fare. Të vim të ka jo. Që të da të hi unë? Me le kjalli njësë. Ne sa po morëm këshu, na kjo kosi që më pëlqen mua, nësë nuk është fare, fare e bukur e di. Mos suaj si të ngjan. Jo, jo, nuk e theme, kuptoni vetë ju. E kuptoni vetë ju si duket. Nese, s'ka gjë, në shqie është mirë. Është mirë? Okej. Më nuk të është me mirë në nërë të tjera. Ndi atë shqie në vanilës. Takuam dhe një vajzë këtu që në ndjekë në videot në YouTube. Dhe gëzova shumë që në foli. U habita njërë, se në foli greqisht edhe tha që i shikon videot njërë u habita, së thash është greke, që kupton? Tësa i thash unë shqiptare, je po, tha shqiptare, a, okej, thash. Dhe gëzojmë shumë kur më flisni të adini. E mirë, vërtet. Shumë e mbërë, dhe që? Unë të them që shumë e mirë në erë të tjera. Në, ashtu në dhjetë. Ne që e kemi markë shumë, ajo poshtë ka ngrirë. Ne, e ka ngrirë. Kjo si për është me qullë. Ne, mua nuk më ka ngrirë farë. Zjedhje të gabuar. A, e di pëse? Eshtë nga qokolata që ngrinë ajo. E di pëse nuk e marë këshu. Se kështë e marë erës tjetër këshu. Dhe më the, ma bëje këshu. Jona, më ngriu. Edhe mbajta më. Arë ato e more prape. E dija që ngrinë, po e di që më pëlqenë. Bashkë, nuk është të shkojnë. Ishim të një dyqan me make-up e se i kam nga Sephora-ja. Dhe Joana bëri ca bleri dhe më mori dhe mua këtë këtu, është lipojn, është me lulleshtry dhe më pëlqeu dhe vajtat merja dhe o një, se kështë marrë dhe Joana dhe ma sugjeroj. Dhe më mori Joana. Thank you. Dhe të aprovoj tani të unë me zi pres. Më vjeni natë se sa shu kjo. Nuk ri, e? Nese, do t'a provoj kur shkojmë në shpi. Ose në makinë. Jam edhe pa të ruar. Dhe presi Melin dhe Rakelën të arinë që futën e një dyqan tjetër. Por e të gjeju? Nuk morën, po e të qam bet. E të qam bet, mua shumë fiksim. Mua, më kam vetë shumë fiksim. Gjë kur shkojmë dhe kjo Sephora-ja tani, ato të Fenty dhe të Rare Beauty. Aha, gjera të lira do kjo. Nuk e shtu e të Rare Fenty, të bërën 20 e sa mili... Jo mi lek, 20 e sa euro. Po si zë shtrejnë krasi me këte që morëm e sa i mërë dhe? Po, e 2 e gjysëm. Me 2 e gjysëm, jenë të rezi më i vajzë. Nuk janë shtrejnë 20 e sa euro, e? Jo, rëzë shtrejnë. Haj, dikim. Bëjtë një të mbunë, edhe të adish, se unë kam kërkuar. Fix, bëjtë një të mbunë. Të fabrika, dhe me thënë Golden Rose, MUA, Essence, Catrice, të tëra këto. Bëjtë një të jetë në fabrikë që bënë Fenty.
Huda, po, në të njëjtën fabrikë, edhe po, të njëjtat si statikuar. Paguan emrin. Edhe paguan emrin e tyre. Thjesht, fikse. Kështu që je pak budallaçko. Pak. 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 Se janë budallë njerëz që marrin këto të. Po çka të bën çfarë? Po ata që i duket 200 euro me 2 euro, se kanë problem, po neve që se kemi atë mundësi, na duken pak si shumë. Hajde. Do të them fal. Ka. Prit. Është e njëjta gjë tani, ajo është e loderit. Me një të është njësoj. Me një të Golden Rose. Është njësoj. E për shembull fondatina jote Estée Lauder nuk mbulon as sa mbulon fondatina e 17. Atë që është super. Tani do të bësh reklam tani. Jo, nuk do të bëj reklam, është thjesht vërtetën, edhe e ke provuar, është është e mirë, por për aq lekë kushton, më mirë merr atë të 17, që është shumë herë më lirë. Edhe është mbuluese, nuk është mbuluese, e ke provuar dhe vetë. Ti ma ke harxhuar bile. Jani! Ela, Leni! Ela, Leni! Ela, Diablo! Shumë për Diablo! Avokando! Avokando, po është ka të shorë! Ta ka dalë si kastravec! Nuk është avokando, është avatorki! Tamam, fix! Fix si kastravec! Ja që bërëm neve. Kemi marrë këto, nachos. Kemi bërë dhe salsën me avokando. U, si i quëtë jo në guacamole? Guacamole. Aca të mira e janë. Shumë të mira, e? Do vëmë një peri përë të marrë Doritos. Atëherë, mirë mëngjesi, jemi në ditën e dytë të vlogut. U bërëm gati unë dhe Agathia, mirë mëngjesi Agathia. Mirë mëngjesi. Dhe po shkojmë në supermarket. Do të thënë mirë mëngjesi, se kemi pirë kolagenin. E kemi thënë në Instagram, në Instagram. Ka parkush. Kështu që tani po ikim, do shkojmë në supermarket. Kemi punë për të bërë sot, me pak fjalë. Fryen shumë merë, unë që doja të bëja dhe plash. Shqyqyr që është diell, se mua mikën truri. Dhe përkim që të jetë kjo po akse. Super, është super. Shqyqyr dherë tani nga kam bajtë. Inshallah se marim sy shkohen. Supermarket, tani po shikojmë në një supermarket tjetër, po shkojmë. Se si futemi ne kështu agati? Ne, ore ai. Daj zaluan ta. U futëm ne kështu, si shqiptar që jemi, e? Ne, alan da luan. Zaluan, da luan. Zot i madh jam fut në asensorin e gabuar. Zot i madh. Jam fut këtu ku futet stafi. Plus që s'po levit. Ua. Ua, ngeca, për zot i ngeca. Ua, ngeca. Ua, ngeca, për zot i ngeca. Qyqja. Me rroba. Jam djersit në ankë. Ngeca në asensor. Po thash, për zotin. Kërkoj ja ndani. U të me rroba, u fikën drita. U të me rroba, për zotin. Gati ishot bërtisja. Ja, do të shikoj se kam filmuar. Wow! Po ti. Erë sërë farë. Në që ishte asensori stafit, nuk ishte farë i klientëve. Do bëjmë një supermarket haul dhe do t'i vendosim gjitha këto gjërat në vend, se Agathia me Joanën ikën në punë,
Kështu që do më ndihmoj mua Kela me Eli. Kela do më ndihmoj si divan, su nuk di fare kujt Agathia, do më ndihmosh Kela. Do s'do deshe të dilje xhiro, kështu që do të ndihmosh mua. Edhe që të rëgoj se qa morëm. Atëherë, e filloj me uthull. Uthullën Agathia merë më shumë për të pastruar për pjatat e për këto. Kjo është një sod për lavatricën. Nuk e dija që ekziston sod për lavatricën. Soda lavatricës duhet me patjetër të ngrofuar se është ujë me krip dhe prishen rrobat dhe lavatricia dhe prandaj përdoret. Oriz bazmati që do bëjmë përsëri atë salmonin, pra do gatuaj unë përsëri sot. Morëm mango, avokado, oriz të zi, morëm tost. Tost me fara, makarona Barilla, një salcë pelte, oriz për sup, me vend të në tavolinë dhe do vini ju pasta që të rëgohaj. Atër, që kemi këtë tjetër? A, morëm nga këto, do bëjmë dhe nga këto sot. Morëm tortilla. Do bëjmë tacos? Janë tortilla. Dove tacos, nuk janë tacos, janë tacos. Kos aktivja. Morja ka fjanë do shta për vete. Qumësht për Eleni. Eleni, ja, e pa, gala. U gëzua. Kemi djathë guda për tost. Salcë kosi. Që që ka? Ah, një avokando. Që është jeshile, morëm edhe nga jo kjetra që është e zez. Atëherë, kamara gathia këte gjenë këtu që është kulloj se vogël. Erdje Leni. Kjo këtu që është për të larë robat edhe vendoset është kjo për njyra, se s'mbaj me në fiks për qa është. Këto këtu që janë për të gatuar, për të kujdesu mos t'jegim duar. Morëm asparag, që do nga duhet për salmonin. Kjo është për Eleni. Për kë është kjo? Dikosu? Kjo është për Eleni. Po do t'a hajë kur t'a i bukën. Prap salskosi. Këtu kemi Amita për Eleni. E, o kush i mori këto? Kindera që nuk e ti kush i ka marrë dhe i kam thënë mos me një kinder. Për sëri tortilla, kemi marrë dy loje, një që është me fara dhe një që është thjeshtë. Morëm këto dy pjatat tu që do luem vezët edhe do i vendosim. Sot do luem vezës. Hej, Eli, Eli. Janë rështuar mbrapa kamerës ti ata regjizorat. Këtu kemi kastraveca. Që ke? Këtu kemi proshut pulle, këtu kemi bizele, përësëri bizele, si që je ke lavej pa këta agurë. Këtu kemi bitau. Nuk ka pra e Lenin. Oj, që je i kjo? Oj, ke kamerën një që se shikojnë. Oj, ke kamerën që se shikojnë. Ja. A, këtu kemi salat jeshile, o do të ashtu më në bëjmë. Mere, Eleni. Eli, që këni që ka marrë? Aaaa! Kjo është e preferuara e Agilos. Iu. Se përqenë? Pare. Iu. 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 Pashdojmë me qësën tjetër. Eleni, hapë. Këtu kemi pomodorini. Pomodorini. Në gjënë të mirë të do të njëri. Majonez, një, dy, tre. E boli pikram. Kjara ishi. Përdoret majoneza të shumë në sa duke. Kur të pikram? Qumë është për kafe. Qumë është për kafe. Kjo që është me këte këtu të garnjerit uj mishelar që heq me i kapin. E donë të Joana dhe pambuk. Dhe mirë që mori Joana se s'ka marrë me vete dhe e përdordu. Kemi këtë këtu që është suplin për zbutës për roba, dy copë, se ishte një plus një dhurat. Kjo është për të larduar. Dhe kjo është për të larduar.
këtu kemi një detol, këtu kemi këte përgjamat, Ajax, peceta, Kleenex, për pastruar, pa që më duke, a, është një qesë tjetër. Atëherë, domate, kemi këtu, që të kemi një salatë të do vinë. Murat, tu kemi salmonin, qa rruga? Doritos, ta kaftera. O, ta kaftera, të zeza! A, do bëjmë video me snack, se ka marrë të sa gjera treja që si kemi provuar. Kemi marrë edhe djathë, shumë djathë të barë. Mjell, se më duket se do bëjmë disa biskota Agathia. Të cunë të thokëtë. Opa, atëherë, këtu kemi ski për të la robat dhe një tjetër se ishte një plus një dhurat. Kjo këtu është për të la furën, overlay, që nuk quhet, mirë thash. Ajax, për sëri për gjamat, ajo që ju tregova këtu në fakt është për ato Airbnb që ka Agathia. Kjo këtu është një ava për enët dhe ka, shtani duhet fillojmë ti, vendosim të gjitha në përvende. Të më dimoj Ani dhe Rakella. E jo, në dhejkim. Që? Në më bukur. Veni pasaj. Po ka më bukur tje. Ora, tre. E mirë, shpejt, pra ikni. Ikni për shpejt, mirë një dhe plerat. Katalavet. E dini se qa po... Sa po... Jo vendos, po diskutonim se ndoshta hap kanal, Agilo me Janin bashk, që kjenë një kanal të përbashk këtë dy. Si ju duket si ide, në thoni në koment, dhe, që do thoni ju, do vendoset. Nëse jeni d'akord, nëse shumë nga ju janë d'akord, do hapin. Po hajde një duku një ju, se duket që ka vendos unë, jo ju. Okej. Ja bëni në një provat. Bëni një provat, hajde. Bëni një provat. Qa këshu emri, për shemë më ndoni të vini? Të të fiks për sotin e me do morë të izome. Të kejnë. Të kejnë. Dhe gjeja ka parë kondici. Të gjeja ka kapelajmin. Që këtari që i talim? Kostadino! Kostadino! Jo, jo, jo. Kariqa. Në një gje karakteristikë. Kariqa. Që kanë sa dy. Të trash. E? Të trash. A vashti. Më te karakteristikë. Kika! Hajde Marin, bukur në rëndojnë. Lerat meni! Kuk panxari dhe kuk pulla! Jo, kacë, si të tërësim të mërë që i vogërë? Si, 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 Ta mojani, si e do e mërin ta kesh në Youtube? Eli. A gjele, me do një rrugë. Si. Dhe më në fund, Eleni do shkoj në Jumbo. Po, njerës, Eleni do shkoj në Jumbo. Me që në Dubai nuk shkon do të, të pak të në ta genje me një Jumbo. Jumbo. Jumbo, do shkojmë në Jumbo. Përshëndetje! Sa gjithohet? Bëndjet li do? Bëndjet? Po, për ku jeni ju? Ne do shkojmë në Jumbo një i gjiro të qojmë zonja Elenin. Bravo. Se është pashtë këdhe Elenin do i gjiro asë i gjithmonë. Në fakt i ke premtuar që do të qosh ti? Po, do të qoj, po edhe të qoj një tika një. Po, të tika, da të një tika. Se ty të ka marrë në telefon për Jumbo. Mjala, e me në dhe më ka pajtora, ja ti e qasë e sisë. Shqipoli do, Shqipoli do... Mua nuk më do më. Da e se dhe kujtoj njerëzit se e grek. Po bëjmë dy vlog. Përshëndetje vlogu Dezit me përshëndetje. Po, bëjmë me telefon kjo me kamerë. Po, marrë kamerë, time. Po, më falë, më falë. Ashtë jo, ti këtë gjithë drejtën e botës ta marrësh. Dhe kaq nga kanali im, shkoni të kanali Eli që të shikoni vazhdime. Atje... Që ka dhja kosmetika përshëndetje? Ta? Ta Joana, Joana fëtë këtu brënda. Opa, kemi marrë gjithë gjambo, ne?
Qa bere, o Eleni? Ua, wow, kjo është karroca jonë. Ua, wow, Agathi, qa ke bere, Agathi? Një super poli. Po, ta një është. E, vi bëmi malore, ne? Eleni? Pali, bëj prapë. Bëj prapë. Po, bëm të një. Eleni, e haqme atje? Po. E shtu në deza, Eleni. E, mora për snacks, për video, se e shtë për jergo. E, ne, e tjele, o tjele, o tjele, o tjele, o tjele, Opa, Eleni, ku Eleni më të bërë? Do t'jen gotat, më gjanë, do t'jen gotat. Ha? Një cestë, një cestë. Dhe, e ti të tërë. Kryoni, s'keftot? Pali. Keftot? Pali. Qa more ti, Eleni? Do prap gjiro kjo. Jo, prap, marruam. Jo, prap që vjen gjarpri. Në t'vjen gjarpri pasaj. Aha. Qa gjope dhe ati, Agati? Po, po, po. E ka ton dhe ka pende. Eleni, ti, qa more, Eleni? Eleni, qa more? Ja, ja. O, djetë është kaj. Kë janë pali. Keftot. Kë janë pali. Keftot. Qa është ajo? Nuk duket, ha? Nuk duket nga gjami. Qa sytë? Po po u trembe mbi u syt. E mirë. Leo po po. Po mbi mam. E, kita më po. Ke lë. Eli, Eli, qa shkel? Nesa po erdhëm në shtëpi dhe Agathia i ka bërë vezët. Tani do t'i çajmë të dietën. Erdi ora të mbyllim këtë vlog, se kemi 2 ditë që kam bajtur vlogun hapur. Mund të shikoni se çka kemi bërë gjatë ditës dhe tek kanali i Elit, se Eli ka më shumë nga dita e sotshme. Ka më shumë klipe, pra dhe te Luna Parku që shkuam tani. Atje Eli ka të rrequr vazhdimisht, jemi kënaqë pa fund, ishte shumë bukur, dhe mund të shikoni atje se qa kemi berë, ku kemi hypë, dhe çdo gjë të kanali Elit. Ne të vazhdojmë me video tjera, që ju mos harroni, që kemi vënë synim të arrim 50.000 subscribers, mos harroni të bëni subscribe, mos harroni të bëni like, komentoni që video doni të shikoni, dhe ndiqni dhe Instagram nëse doni, Desi Viz Angel, dhe bashkë shihemi në video në radhës. Pashim Angels, pashim!